Jemi këtu në studio, jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking. Me mua vijojnë të jenë avokatët Alban Duraj dhe Redi Ramaj. Do të ndalemi në të tjera zhvillime. Një tjetër ngjarje ka tronditur kryeqytetin 2 ditë më parë, ekzekutimi i djalit të ish gjyqtarit të Prendi. Po ku janë fokusuar hetimet? Konflikte personale të të riu të ndjerë tashmë apo që lidhen me aktivitetin e mëparshëm të babait të tij si gjyqtar i krimeve të rënda? Do të ndjekim shkurtimisht një material. Në fakt janë publikuar edhe pamjet e momentit të ekzekutimit, kur makina afrohet shumë pran makinës ku ndodhe i riu pas daljes nga një kafe në kryeqytet. Ndjekim. Top News ka siguruar video në momentit të ekzekutimit të Claudio Prendit, djalit të ish gjyqtarit të gjykatës së krimeve të rënda, Fran Prendi, pak pas mesnatës së 18 nëntorit në rrugën Gjanfise Keko. Sipas pamjeve të kapura nga kamerat e sigurisë, atentatorët kanë pritur momentin që Claudio Prendi të dilte nga bar kafeja dhe sa po futet në makinë, autorët e vrasjes janë afruar me makinë tip Audi, paralel me makinën e viktimës, dhe kanë qelluar drejt tij. Sipas dëshmisë së shokëve të Prendit, të cilët rezultojnë të jenë efektiv policie, me të cilët ishte me ta pak minuta para ekzekutimit, Prendi nuk kishte shfaqur asnjë shenjë shqetësimi, si dhe nuk kishte treguar asnjë problem. Ishin këta të fundit që e dërguan në spital, por fatkeqësisht i riu nuk mbijetoi dot. Shokët e viktimës kanë deklaruar se kanë qëndruar së bashku për rreth 2 orë në një bar kafe, ku më pas kanë lëvizur në drejtime të ndryshme, duke mos parë asgjë. Autorët dyshojnë se kanë përdorur armë silenciator, pasi nuk janë dëgjuar të shtëna nga banorët. Pak pas ngjarjes së rënd, policia gjeti një makinë me targa të huaja tip Audi që digjej në zonën e Farkës. Gjatë kontrollit të makinës që u doq në Farkë, efektivët kanë gjetur edhe armën e llojit pistolet. Grupi i hetimit ka disa pista të cilat po i heton. Mirë ndoqëm edhe materialin. Zoti Ramaj, besoj e keni përcjell si zhvillim, ndërkohë që fokusuar apo duke referuar edhe pisave të hetimit të policisë. Shpresoj përpara është ngjarje e rëndë dhe duhet që mendoj që mos ketë lidhje me profesionin ose ish profesionin e babait të ndjerit. Sepse kjo tregon që ndonjëherë në Shqipëri, edhe pse janë bërë reforma dhe lëvizje radikale, disa persona mbeten pa punë dhe janë të ekspozuar nëse do flasim për këtë pistë e tij. Gjithsesi janë ngjarje të rënda, sot është bërë vrasja në Shqipëri një metodë shumë e thjeshtë për të eliminuar njerëz dhe pa pasoja, skema është e qartë. Një makinë e cila kryen atentatin dhe më pas largohet dhe digjet, gjë që është bërë rëndom në të gjitha llojet e vrasjeve për të zhdukur gjurmët, por dhe për t'i humbur dhe për t'i shpëtuar policisë. Jemi në pikë kritike, unë vazhdoj e kritikoj policinë e shtetit, e cila jo vetëm për këtë rast, por për qindra raste tjera, kryesisht vrasje ngjarje të rënda, nuk ka kryer asnjëherë hetime të drejtë për drejta intensive në mënyrë që të çojë në kapjen e autorëve, vetëm për raste kur ka pasur informator ose për raste kur ngjarjet kanë qenë krejt të çastit dhe të pamenduara. Për çdo ngjarje tjetër vrasje, flasim për vrasje kur ka qenë menduar me njerëz të paguar, asnjëherë nuk ka arritur dot të gjejë lidhjet, vetëm kur i kanë ardhur nga jashtë shtetit, nga partnerët. Në rastin konkret si mendoni, jemi në një vrasje të tillë, të kryer nga persona të paguar? Them që po, them që është një ngjarje e cila është e menduar, nuk besoj se të jetë një ngjarje e ndodhur aty për aty, e ndodhur e momentit. Por duhet që në çdo rast kur flasim për këtë lloj situatash, policia e shtetit të jetë në komunikim me publikun për të sqaruar dhe për të thënë dhe detajet e hetimit, të cilat i vlen qytetarëve dhe jo për të zbuluar pjesën tjetër të hetimit që i shërben vetëm policisë shtetit. Por u bëhet disa ta herë rëndom, njësu si që po flisim për rastet e TikTokut, ku ngjarje vrasje kryesisht të pas zbuluara me të njëjtën skemë dhe terrorizojnë qytetin. Dhe kjo është bërë një situatë jo normale ku banda njerëz me precedent kriminal, grupet strukturuar kriminale, kjo dhe sipas dosjeve dhe sipas dosjeve të spakut, kanë marrë në dorë zonat caktuara dhe bëjnë ligjin në zonat caktuara. Gjithashtu veprimtarit palishme që ndodhin, që është një pjesë tjetër e time, veprimtarit palishme që ndodhin në zonat të caktuara, qoftë në kryeqytet, qoftë në vende ku janë akoma dhe më problematike, siç mund të jetë Shkodra, Elbasani, Durrësi e tjerë, sjellin këto lloj situatash ku të rinj goditen nga krimi, të rinj përfshihen në grupe kriminale dhe më pas situatat janë ose hakmarrje, ose larje sapesh, ose ngjarje ku banda të ndryshme ose grupime të ndryshme, të cilat
kthehe në grupe strukturore kriminale, kryen veprime deri në vrasje me pagesë, kryen veprime dhe më pas edhe në trafikime të rënda, trafikim lëndësh narkotike, cilat pasojën kryesore kanë luftën midis grupeve kriminale. Para pak ditësh kemi përcjellje tjetër ekzekutim të tipit mafioz në kryeqytet, të 52 vjeçarit Reçi, një biznesmen i njohur në kryeqytet, së fundmi dhe në këtë moment po diskutojmë për vrasjen e të riu të djalit të ish gjyqtarit të Prendi. Sa janë kapacitetet për të zbuluar këto ngjarje? Kapacitetet mendoj që për rastin e zbulimit të ngjarjeve dhe të parandalimit janë, por a është vullneti e shtrohet pyetja e atyre të cilët e kanë për detyrë për të ruajtur rendin, për të zbuluar ngjarjet kriminale dhe për të marrë vendime për t'i dënuar këta që i kryejnë apo autorët e këtyre veprave penale. Është e vërtet që kemi ngjarje të shumta, por shikoj që në këto vite ne nuk kemi pasur vullnetin qoftë nga ana e prokurorisë për të çuar ata të cilët janë organizatorët e këtyre ngjarjeve, pra mund të shkojmë deri tek ekzekutori, tek ai i cili mund të jetë paguar për të kryer një vepër të tillë penale, asnjëherë nuk kemi pasur zbulimin e kokës. Madje edhe kur kemi pasur me figurë apo me video edhe autorin e një vepre penale, ai është përjashtuar nga përgjegjësia penale, vetëm sepse ka qenë i fortë edhe ka ushtruar ndikimin e tij financiar apo qoftë edhe ndikim qoftë me presion apo me forma të tjera. Pra, bandat e vërteta nuk shkojnë para drejtësisë, ne kemi vetëm disa prej tyre cilët janë të dënuar apo janë në ekrat e para burgimit apo të institucionet të ekzekutimit vendimeve penale, asnjëherë nuk zbulohen ata të cilët janë organizatorët e vërtetë. Nëse do të zbulohen dhe do të qohen për para drejtësisë ata të cilët i organizojnë këto krime, atëherë mendoj që ngjarje të tilla do jenë sa më të pakta. Përsa i përket pyetjes suaj kapacitetet, unë mund të them me bindje që kapacitetet janë, por kapacitetet janë të gjumtuara, që do të thotë nuk ka vullnet, sepse ata janë të korruptuar nga banda dhe shumë nga këto komunikimet e rjeteve sociale. Ka të bëjë dhe profesionalizmi në këtë rast, duke qenë se mendoj që krimi sofistikon gjithnjë më shumë popati vullnet, mënyrat se si operon. Është e vërtet që duhet të shkojmë paralel, por mendoj që popati vullnet nga ana e punojësve të policisë, e forcave të rendit, mendoj që gjërat do të minimizohen. Nuk po them që do të zhduken, sepse do të ishte absurditet i madh ta mendonim një gjë të tillë, por fakti i përgjimeve që kanë dalë kohët e fundit tregojnë që kemi shefa komisariatesh, kemi drejtor policie, të cilët janë të implikuar në këto.